of myself in the fustan. Më lejoni t'ju tregoj këtë fotografi ku kam dalë fëmijë i veshur me një fustanell shqiptar. Every Albanian American or Albanian kid has that picture and is wearing it somewhere deep in here. Çdo shqiptar amerikan, qysh fëmijë e ka këtë rrobë thellë në zemrën e tij. Kaq besoj mjafton.